sepse do të kemi një lidhje në këto momente me një mjeke në Madrid, në një spital të Madridit, të quhet Lira Pelari, me origjinë shqiptare. Doktoresh, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Urem t'jeni mirë dhe faleminderit për këtë lidhje që na mundësuat. Faleminderit për lidhje. Në këto momente ndodheni në spital? Në spital tani jam në urgjencë, po. Në urgjencë si paraqitet situata atje? Keq, çdo ditë është një çik më keq. Kemi marrë më shumë mjek për ta përballur, por është një çik keq situata. Njësoj si në Itali, një çik më mirë se në Itali, po shpresojnë që do iki puna keq. Ju jeni në një prej spitaleve të Madridit, punoni në urgjencë. Sa në Ramon y Cajal, po. Sa pacient të diagnostikuar me COVID-19 trajtoni në këtë spital? Në këtë spital kemi rreth 500-600 veta të diagnostikuar. Kemi 50 në terapi intensive, edhe po tani këtë javë do jenë më shumë akoma. Pritet pra që të jenë më shumë akoma? Pritet të jenë më shumë akoma, po. Si pas për logaritjeve që kanë bërë edhe nga projekcionet e dhëna, kur mendohet se do tjetë piku në Madrid? Nga fundi marsit o nga fillimi prillit. Ne këtu kemi gjendje alarmi të është deri 11 prill, po shpresojmë që nga fillimi prillit jetë një që më mirë situata, të harim atë pikën. Pra të filloj disheza e kurbës, letë. Po. Nga fillimi i prillit, mendoj. Nga fillimi i prillit, mendoj, po. Ndërko, si parashitet situata në spitale në Madrid? Dhe veçanërisht në spitalin tuaj, a keni kapacitete? Jemi në limit, urdra? Dhe veçanërisht në spitalin tuaj, a keni kapacitete? Po. Ne kemi kapacitete, tani kemi 850 shtretë, edhe 600 janë me COVID, kështu me koronavirus. Tani vetë kanë hapur spitale të reja, kanë hapur hotele që janë kanë bërë si spital, kanë hapur pavione, kështu që shpresojmë që mos të mbushemi komplet. Po është gjendja e rëndë, se jemi në limite. Është gjendja alarmante, ndërkohë që terapia intensive vazhdon dhe ka prurje çdo ditë më shumë. Si po përballohet gjendja në terapinë intensive? Kemi 50-55 veta në terapi intensive tani, po nuk ka, janë në limite, nuk kanë më shumë vënd. Po mundohemi të i vëjmë në për vëndet të tjera, se nuk ka, jemi në limit. Kanë dhënë në për lajme që ka 12-13 shtrete për 100.000 banorë, kështu i kemi shumë pak vënde. E ka patur persona që kanë ndruar jetë në spitalin ku ju punoni? Më falë, nuk e dëgjova mirë. A ka patur persona që ka ndruar jetë në spitalin ku ju punoni? Po. Ka qenë i lartë numri? Në spitalin tonë nuk e di, po në Madrid kanë qenë 900 veta. Kanë, po. Ju jeni mjeke dhe kush më mirë se ju mund të na drejtoj, mund të na japi disa informacione lidhur me shenjat e COVID-19, si paraqiten pacientët në spitalin tuaj? Këtu në spital vinë me temperaturë të lartë, 38 o më shumë, vinë me kollë të thatë, edhe me vështirësi për frymarrje. Pastaj kemi patur dhe ca pacientë që vinë me diarre, me të vjella, edhe tani në kohët e fundit në kanë thënë pacientët që kanë vështirësi, nuk kanë nuhatje, nuk janë të blokuar, por nuk ndjenë ato errat. Dhe cila është mosha mesatare që paraqitet në spital dhe si variojnë simptomat nga mosha në mosh? Mosha është në të gjitha mosha, vetëm që në spital kemi thënë që të lutem mos të vinë ata që janë vetëm me simptomatologi të lehtë. Në spital shikojmë pacientët rreth 50 deri në 90 vjeç, ata që ingresojnë janë mbi 70, 60-70 vjeç. Ato paraqiten në gjendje më të rëndë? Po, më të rëndë, po. Por normalisht kanë patologjit të tjera, nuk është se janë pas një patologji. Normalisht kanë patologjit të tjera. Kanë patologjit të tjera shëgjëruese, pra? Kanë patologji, kanë hipertension, diabet, kanë obezitet, ose mundje kardiovaskular, ose mundje pulmonare. Ka dhe njërës pas një patologji, po normalisht janë pacientë që kanë të tjera. Mosha e vdek shmëris, doktoresh? Mbi 70 vjeç. Mbi 70 vjeç. Grupi më i madh i është mbi 70 vjeç, është mosha e tretë, është që më është më e rrezikuara. Sa i përket mjekëve, kolegëve tuaj, a keni patur probleme në staf? Kemi sigur, na kanë thënë që kanë një 3.000 mjekë me pozitiv. Ne tani
Nuk vemi në shtëpi, po nuk kemi temperaturë të lartë, po nuk kemi vështirësi në frymarrje, nuk na bëjnë provën të gjithëve. Nuk ja u kanë bërë tamponin të gjithëve? Jo, nuk na e bëjnë. Nuk na bëjnë se kur nuk kemi simptomatologji, nuk na e bëjnë. Prandaj ne mundohemi të vëmë atë maskën që mos t'i angjisim asë njeri ju, pra, po nuk na bëjnë. Pra, edhe nëse jeni bartës, ju mbrojeni në përmjet maskave dhe nuk ju bëhet tamponi? Jo, neve jo, vetëm na e bëhet po kemi temperaturë të lartë o po kemi në një simptomatologi, po ashtu nuk na e bëhet. A ka patur personel mjekësor që i ka shfaqur këto simptoma? Pa tjetër, po këtu në pavionin ton ka 3 o 4, jemi 6 në total, kemi ka 3 o 4 janë në shtëpi. Me simptomatologi. Janë në shtëpi, në gjendje të mirë? Në gjendje të mirë, po vetëm që janë me dhimbje gryke, me kollë edhe me temperaturë. Ju vetë, jeni e friksuar? Jam një çik e friksuar, po çfarë të bëjmë, s'mund të bëjmë asgjë tjetër. Marim masa që na kanë thënë autoritetet, po duhet të vim, të punojmë, s'mund të rrim në shtëpi. Po për të sëmurët e tjerë, a ka kujdes të specializuar, apo e gjithë vëmendja është vendosur tek personat që vinë që janë të prekur me COVID-19? Ka dhe të tjerët. Unë po bëj specialitetin e onkologjisë dhe kemi pacient që duhet të vinë se duhet të marrin ato meksit. Por gati gjithë spitali vetëm me koronavirus. Kemi thënë që spitali është në gatishmëri. Po. Po. A keni edhe të gjithë specialistët janë duke parë pacientët me koronavirus. Se s'kemi personal, s'kemi mundësi të shikojmë asnjë tjetër. Ka shumë raste se s'kemi mundësi të shikojmë. A keni pacientë që vinë me simptoma fare të vogla dhe po, hospitalizohen këto pacientë apo dërgohen më njëherë në shtëpi? Dërgojnë në shtëpi vetëm po kanë një pneumoni shumë të madhe apo të shikojmë në një analizë, normalisht ikin në shtëpi. Vetëm që kemi thënë, kanë thënë dhe në televizor që mos të kolapsohet spitali, ata që kanë simptomatologji të lehtë vetëm të rinë në shtëpi, të pinë paracetamol për temperaturën, mos të ikin në spital se nuk kemi mundësi të shikojmë të gjithë. Ka i shumë njerëz ka. Ky virus shkakton gjithmonë pneumoni apo tek moshat jo. Mikëreja tek fizikët që janë pak më të fortë, jo domosdoshmërisht mund të kalojnë në pneumoni? Mund të kaloj pa pneumoni. Nuk është gjithmonë me pneumoni. Ka shumë raste me pneumoni, por ka edhe njerëz që kalojnë si një grip, pa pneumoni, pas një vetëm me një çik temperaturë dhe një çik dhimbje gryke. Sa është kjo përqindje? Në një 60%. Vetëm që nuk e di më akoma se është pa pneumoni, vetëm me simptoma fare të lehta si një grip normal. Nuk e di më akoma se është një virus i ri. Kemi parë që ata pacientët që janë më të rinj, po që kalojnë gati 80% pa simptomatologji o me një simptomatologji të lehtë. Ata që janë mbi 70 vjeç, gati 80% është me pneumoni. E kupton, është duket depende si themi ne. Pra, që çfarë moshe fillojnë dhe agravohen simptomat? Nga 60 vjeç e sipër. Mosha 3 është më e rrezikuara. A ka patur mosha 50-60 vjeç? A ka patur mosha fare të reja që kanë shfaqur probleme të rënda si pneumonia apo edhe shenjë të rënda? Patjetër, patjetër. Po, patjetër. Ka dhe pacient shumë të rinj. Por nuk është, pjesa më e madhe janë mosha e tretë. Ka patur pacient të rinj pas një patologji që kanë vajtur keq, po si në të gjitha, nuk është normale. Pra këta pacient të rinj, rreth çfarë moshe kanë qenë dhe nuk kanë patur pra sëmundje të tjera shoqëruese, patologji të tjera? Nuk kanë patur asnjë 30-40 vjeç mund të jetë mesatarja, po nuk kanë patur shumë. Në spitalin tim nuk kemi patur shumë. Kemi patur në një 37-45 që kanë qenë të spitalizuar, por nuk kemi patur shumë të rrallë kjo patologji në pacientë të rinj në spitalin tim. Ata që duhet të kenë më shumë kujdes, duhet të jenë ata që kanë patologji të tjera, që të kenë sëmundje pulmonare, ata po që duhet të jenë shumë më kujdes. Po, në fakt, do donim pikërisht një këshill nga ju.
Këshilla më e mirë që mundet t'ju jap është që të rrini në shtëpi. Nëse si i kemi ne këtu që jemi në karantinë, është më e mirë për të shpëtuar vetveten e para dhe edhe për të mos rrezikuar të tjerët, se është një virus që mundet ta ketë mua, mundet ta ketë një njeri tjetër dhe mos të ketë sintomatologji, ajo është e keqja. A jeni e mendimit që duhet bëhen shumë tampone? Si duhet të bëhen në Spanjë kjo gjë? Duhet të bëhet tampone në fillim si në Korea. Kur e bën në Korea, se tani mund të ta kemi të gjithë dhe nuk mund të ta përballojmë që 50% e mjekëve të ikim në shtëpi. Nuk e përballojmë dot. Ajo duhet të ishte bërë në fillim fare. Që ata që të jenë pozitiv, të ikin në shtëpi dhe të rinë në shtëpi, atje mund të kapet mirë virusi. Tani në Spanjë për shembull është e pamundur të bëhet ajo punë. Tani se mund të jetë pra nuk luan në një qytet në një shtet që të jetë me pak kasos, me pak pozitiv, po që mund të jetë një mënyrë e mirë që ta frenosh. Po për shembull në vendin tonë deri tani janë 89 raste të konfirmuar. Po. A duhet të ketë tamponin në mas? Duhet të ketë. Duhet të ketë. Po. Duhet të ketë. Mhm. Edhe ato veshjet speciale për të parë pacientët. Po. Mirë. Faleminderit doktoresh. Shumë faleminderit që patëm bashkë. Shumë faleminderit. Urojm punë të mbar. Faleminderit.